Policia rrugore e Durrësit në kuadër të planit të masave për disiplinimin e vazhdueshëm të qarkullimit të automjeteve dhe parandalimin e aksidenteve, gjatë 48 orëve të fundit ka ushtruar kontrollin në rrugë, duke vendosur 137 gjoba, si dhe pezulluar 37 leje drejtimi. Burimi zyrtare policore në Durrës bën të ditur se janë arrestuar në flagrancë dhe 6 persona, pasi ishin gjetur duke drejtuar automjetin pa patent. Mësos operacioni policisë rrugore ka ardhur si rëdhoja ankesave të vazhdueshme të subjekteve të transportit publik, të cilët konkurohen nga subjektet paliqenësuara e të parregullta. Në fakt fillimi i vitit të ri shkollor shoqëroi gjithmonë me shtimin e numrit të automjeteve që transportojnë nxënësit, një pjesë të cilëve janë automjete që nuk plotësojnë kushtet teknike për një veprim të tillë, ndërkohë që as drejtuesit e tyre nuk kanë kualifikimin e duhur për të transportuar udhëtar dhe aq më tepër fëmijë. Kontrollat janë ushtruar në të gjithë territorin e qarkut të Durrësit dhe gjatë dy ditëve të fundit bëhet e ditur se policia rrugore ka vendosur mbi 137 masa administrative për shkelje të ndryshme, ndërsa 6 shoferë janë arrestuar në flagrancë sepse janë kapur pa leje drejtimi të automjetit. Ndërkohë për shpejtësi mbi normat e lejuara janë hequr 34 leje drejtimi, ndërsa një leje drejtimi është hequr për drejtim të pijeve alkolike. Njëkohësisht mësohet se janë tërhequr 17 leje transporti të automjeteve të ndryshme, si furgon dhe autobus, për mungesë të kushteve teknike.